Në Panteonin e Parisit, në tempullin e krenarisë franceze, përballë Victor Hugo ndodhet zemra e një shqiptari. Gerolamo Durazzo. Kush ishte ai? Pse zemra e këtij shqiptari prehet në Panteon? Një udhtim në gjurmët e familjes më të famshme shqiptare për afro 4 shekuj. Udhtimi i Gjergj Dursakut nga Arbëria drejt një fati të lavdishëm. Një histori e pabesueshme, nga sklever në Sicili, në familjen që udhoqi qytetin e Gjenovës për shekuj me radhë. Quando diventano finanzieri, la loro ricchezza esplode. Ndikimi i Durazzove në Evropë dhe zbulimi i gjurmëve të tyre në Muzeun Albertina të Austrisë. Durazzo war ein großer Sammler und hat bereits für sich. Kush ishte Giacomo Durazzo që drejtoi operën e Vjenës për 10 vjet? Kulturmetropole wie Paris würde. Si arriti ai të jepte botës kompozitorin e katër stinëve, Vivaldi? Sempre chiedevano a mio marito, ma perché lei si chiama Durazzo? E mio marito diceva, è una storia un po' lunga. Koleksioni i maniqëm, i mbi 400 pikturave të familjes, nga Dick Van Dyke, tek Rembrandt, vjen në një dokumentar televiziv me 2 seri. Të martën dhe të mërkurën, në orën 19:00, në Gjoli HD.